E nesër mja qëlloj dita djel. Fjeta shumë dhe gjumi më doli atëherë, kur rezet e djelit më ranë bishtrat. Brofa më këmë dhe hapa dritaret. Ndeza fornelën dhe zura të kërkoj, kutin e kafes. Pronarja pensionit ku banoja, zonja Zalevski, më kishë dhën leja të zjeja vetë kafe në dhomë. Kafeja saj më duke si lëngështenjash, e sidomos kur kisha pirë në mbrëmje. Në pensionin Zalevski, banoja që prej 2 vjetësh. Ambienti për rreth më pëlqente. Aty gjithmonë kishte gjallëri, sepse jo larg pensionit ton, ndodheshin pallati i sindikateve. Kafe Internacionali dhe sala mbledhjeve të një sekti shumë të përhapur fetar. E përveç kësaj ngjitur me pensionin shtrihej një varrezë e vjetër, e cila kishte shumë kohë që nuk përdorej më. Tani që mbushur plot me pemë dhe dukej si park. Netëve të qeta mund të mendoje se ndodheshe në ndonjë fshat në rrethinat e qytetit. Por përqetësi mund të bëj fjalë vetëm natën vonë, sepse pranë varrezës së vjetër që ngritur një shesh lojrash, ku njerëzia rrëktoheshin duke u kolomendur e rrotulluar mbi kuaj dhe varka. Zonja Zalevski i bënte shumë punë varreza. Ajo lavdëronte ajrin e pastër dhe panoramën e bukur dhe kërkonte pa teklif qira të lartë. Kur kishte ankesa i binte shkurt me të njëjtat fjalë. Ju lutem shumë zotri, keni parasysh pozicionin. Fillova të vishem shumë ngadalë. Më dukej se kështu e shijoja më mirë të dielën. U lava, brodha nëpër dhomë, lexova gazetën, bëra kafen, dola në dritare dhe vështrova se si po hitnin rrugën. Dëgjova cicërimin e zogjve mbi pemët e larta të varrezës. Ata vërshëllenin si fyej të vegjël argjendi në gojë të Perëndis dhe shkrieshin me brumbullimën e ëmbël të organos melankolike atje në sheshin e lojrave. Pastaj fillova të zgjedh mes këmishëve dhe çorapeve të mia. A thua se kisha një 20 herë më shumë të tilla. Duke vërshëllir i boshatisa xhepat e kostumit tim. Monedha, biçak, çelsa, cigare dhe në mes tyre pusulla e djeshme, ku kisha shënuar emrin e vajzës dhe numrin e saj të telefonit. Patrice Holman. Patrice. Çemër i çuditshëm. E vura pusullën mbi tryezë. Vërtet ndodhën dje gjitha të gjëra, sa të largëta më dukeshin tani, po thuaj të harruara të tretura në avujt e hirë të alkoolit. E mrekullueshme kjo punë e pijes, të bashkonte shumë shpejt me njerëzit, por në mes të mbrëmjes dhe mëngjesit krijonte përsëri ca hapësira, si kur të kishin kaluar vite. E rasa pusullën në një tokë librash. Ta merja në telefon? Ndoshta po. Por, ndoshta dhe jo. Ditën këto gjëra dukeshin gjithmonë më ndryshe se sa natën. E në të vërtetë ndjeja vetën të lumtur që isha rrethuar edhe rehatuar një çik. Gjatë viteve të fundit kisha pasur mjaft ndralla. Mos lëre asgjë të ta vitet, thoshte kësteri. Po, a le të avitet, atëherë do të kërkosh dhe ta mbash pranë. Por pranë s'mund të mbahet asgjë. Në këtë çast në dhomën fqinje, ia krisi shamata zakonshme së dielës para dreke. Unë nisa të kërkoj kapelen që e kisha flakur mbrëm diku dhe përgjova një hop. Ishin bashkëshortet haze ata që po grindeshin. Të dy banonin që prej 5 vitesh në atë dhomë të vogël të pensionit. Nuk ishin njerëz liq, po të kishin pasur një banesë me 3 dhoma, një kuzhinë për gruan dhe po të ishin bërë dhe me ndonjë fëmijë, atëherë sigurisht martesa do të kishte dalë përmbar. Por një banesë kushtonte mjaft dhe fëmia. Ku i televerdistët bënte fëmina të tillë kohë të pasigurt. Kështu ata banonin çip më çip. Gruaja ishte bërë histerike dhe burri vazhdimisht me frikën se mos e humbiste postin e tij të vogël. Pastaj do të merrte fund me të tëra. Ai ishte 45 vjeç.
as kush dhe ta merte më po të mbetej pa punë. Kjo ishte e keqja. Më parë njeriu gremisej dal nga dal dhe gjithmonë gjende ndonjë mundësi për ta marrë veten përsëri. Kurse sot, prapa çdo pushimi nga puna, nxinte gremina pa punësi së përhershme. U përpoqa të rrëshqas jashtë pa u ndier. Por ja që sa kaq trokiti dera dhe hazeja hyri brenda, duke u penguar në çdo hap. U lëshua më njëherë mbi një karrige. Zduroj dot më. Në të vërtetë ai ishte një burr i urtë me supe të rëna me një palë mustaqe të holla. Një nëpunës modest dhe i ndërgjegjshëm. Por pikërisht ata e kishin më pisk në kësi kohësh. Modestia dhe ndërgjegja në punë çmohen e shpërblehen vetëm në romane. Kurse në jetë shfrytëzohen dhe pastaj flaken më njanë. Hazeja ngriti duart. A mund ta përfytyroni dot? Përsëri pushuan dy vetë në zyrën time. I treti do t'jem unë, keni për ta parë, unë. Me këtë frikë ai jetonte nga data e një muajit deri në datën një të muajit tjetër. Unë i mbusha një gotë raki, dridhe i tëri. Ndë një ditë do t'i lëshon të armët fare, kjo ishte e qartë, se kishte më të gjatë. Dhe gjithmonë pa ato grindje fajsime. Sigurisht e shoqja e kishte hedhur fajin për gjithçka e zdomënd, se do t'i ke thënë që ja kishte shkatruar jetën. Ajo ishte 42 vjeç, pakës e buhavitur dhe venitur, por natyrisht jo aq e harxhuar dhe raskapitur sa i shoqi. E kishte zënë një frikë madhe se mos plakej para kohe. S'kishte kuptim t'i fusja hundët në punët e tyre. Dëgjomëni, Haze. Rrini këtu në dhomën time sa të doni. Mua më duhet të dalë se kam punë. Konjaku në rast se ju a ka ënda më tepër, e keni atje në raftin e rrobave. Ky këtu është rum. Ja te keni dhe ca gazeta. Kurse pas dreke, merë një gruan dhe nxirin një herë nga kjo vrim. Mbase e shpinin dhe ndonjë kinema. Kinemaja kushton një loj, si kur trinit një 2 orë në kafene. Dhe përveç kësaj, do të knaqeni më tepër. Sot parula është, të mos e vrasim mendjen shumë. I rash një 2 herë supeve, megjithse nuk e besoja as vetë atë që thosha. Por si do qoftë kinemaja mbete gjithmonë e mirë. Atje njeriu mund të ndërronte ca. Dera pranë dhomës sime kishte mbetur e hapur. Gruaja qante me dënesë që të dëgjohej deri jashtë. Unë kalova nëpër korridor. Dera tjetër ishte gjysmë mbyllur. Dikush kishte përgjuar. Me njëherë më shpoi hundën era e rëndë një parfumi. Aty banonte Erna Bënigu, sekretare private. Ajo vishte tepër elegante për atë rrokë që merrte. Por një herë në javë shefi i saj diktonte deri në mëngjes. Dhe atë ditë zonjusha Bënik rrinte hundëvarur dhe s'kishte zot që t'i fliste. Ama për çdo mbrëmje ajo shkonte për të kërcyer. Po të mos mund të kërcente më, s'do të kishte as qef të jetonte më, kështu deklaronte. Kishte dy miq. Njërin e dashuronte dhe i sillte lule. Tjetrin e dashuronte ajo dhe i jepte para. Pransaj banonte Konti Orlov, emigrant rus, kërcimtar solist, kamarier, figurant filmash, kavalier me thinja, kitarist i mrekullueshëm. Çdo mbrëmje binte në gjunjë dhe i lutej shënmërisë së Kazanit që të ndihmonte për të gjetur një vend pune si shef pritje në ndonjë hotel mesatar. Kur dehej qante shpejt. Dera tjetër ishte zonja Bender, infermiere në një çerdhe fëmijësh, 50 vjeçe. I shoqi i kishte rënë në luftë. Të dy fëmijët i vdiqën në vitin 1918 nga anemia. Kishte një mace të larme, të vetme në krijes të gjallë. Pransaj banonte Müller, shef llogarie në pension, sekretar i një shoqate filatelistësh, koleksion i gjallë pullash, dhe asgjë më tepër. Njeriu i lumtur në derën e fundit trokita. Ej, George,
A rregullove gjë? Georgi tundi kokën. A ishte student në vitin e dytë të universitetit. Për të ndjekur ato 4 semestra, kish punuar 2 vjet në një minjerë. Parate kursyera po i mbaroheshin tani. I kishin mbetur vetëm aq, sa për të mbajtur frymën edhe një 2 muaj. Në minjerë s'kthehej dot më. Tani kishte mjaft minator të papunë. Ish përpjekur me të gjitha mënyrat të gjente ndonjë punë të vogël për disa orë në ditë. Një javë punoi si shpërndarës reklamash për një gazetë shpërndarësh dhe filloi të merrte frymë lirisht. Por 3 ditë më vonë në mëngjes herët e ndalën në rrugë 2 njerëz me kasketa, të cilët ja rrëmbyen gazetat, ja grisën dhe i thanë që të shporre që andej, e të mos i fuste hundët në zanatin e të tjerëve. Ata kishin vetë mjaft të papunë në radhët e tyre. Prap se prap, ajo paraqit përsëri në detyrë të nesërmen, me gjithse ju deshti paguante nga xhepi gazetat e grisura. Dikush e shkeli me biçikletë. Gazetat fluturuan në baltë. Kjo i kushtoi 2 marka. Shkoi përsëri për të tretën herë dhe u kthye me rroba të shqyera e me fytyrë të mavijosur nga të rrahurat. Atëherë përfundimisht hoqi dorë. Dhani rrinte tërë ditën në dhomën e vetë për mbi libra, i dëshpëruar në kulm. Dhe thartonte trutë si çmendur, a thua se kjo do ta nxjerrte në dritë. Hante një herë në ditë, kurse në të vërtetë ishte njësoj në do t'i kryente ose jo semestra që i kishin mbetur. Punë do të mund të gjente vetëm pas një 10 vjetësh. Unë i lash në tryezë një paket cigaresh. Hiq dorë nga libra, George. Edhe unë i lash. Më vonë mund t'ja fillosh prap. Ai tundi kokën. S'është ashtu. Kur ndërpreva studimet dhe u futa në minjerë, e kuptova sa i vështirë ishte rifillimi. Po si qëndrove për ditë mbi kokë, unë bet pusullën fare. Dhe nga e para unë s'ja filloj dot më. Fytyre zbet me vesh lapush, sy op, trupi pakët dhe gjoksi ngusht. Ta marr djalli, ta marr. E po sukses, George. Ai si kishte mas prindrit. Kuzhina, në mur një kokë deri të egër e balsamosur. I kish lën kujtimin Djeri Zalevski. Telefoni, kudo gjysëm errësirë. Erë gazi dhe dhjami të kualitetit të fundit. Dera koridorit me kartvizitat e shumta të ngulura pranziles. Midis tyre dhe kartvizita ime. Robert Lokamp, student i filologjisë, birin i 2 herë ziles. Kartvizita ishte zverdhur dhe ndotur. Student i filologjisë, pun boshe. Kishin rrjedhur shumë ujra që atëherë. I zbrita shkallët dhe u drejtova për në kafe internacional. Internacionali ishte një salë ngushtë, si zorre gjatë e zymë dhe plot tym duhani, me shumë separe. Pran banakut ishte vendosur pianoja. Ajo stënonte disa tela, i qënë këputur, dhe i mungonin dhe disa nga tastierat e fildishta. Por unë e doja fort atë muzikë, të urtë e të plakur. Një separet e pasme të kafenes bënin bledhjet e tyre gjambasët e gjës të gjallë. Nga njëherë mblidheshin aty edhe njerëzit e sheshit të lojrave, që ndodhej për anvarezës së vjetër. Kurse në separet e përparme rinin prostitutat. Lokali ishte bosh. Vetëm Aloisi, kamarieri i gjystaban, rinte pas banakut. Të zakonshmen, unë pohova me kokë. Ai më solli një gotë verë të bardhë me rum, gjysëm për gjysëm. Ula në një tryezë dhe përhumba vështrimin diku. Një tufë rrezësh dielli të përhime nga pluhuri, hynin pjertazi nga dritarja dhe ngatroheshin me shishet e rreshtuara në bufe. Sherry brandi flakëronte si rubin. Aloisi shpëlante gotat,
macja pronarit që shtrirë mbi piano dhe gërhiste. Unë të mosja nga dalë cigaren time. Ajri rënd të ndilë të gjumë. Që zëtë të çuditshëm kish pasur ajo vajza adjeshme, të thellë, pak të ashpër, po thuaj se të ngjirur, por me gjitha të të butë. Alois, më sill ca revista. Atë qas të hap dera lokalit. Roza kaloi pragun. Roza ishte prostituta varrezës e mbiquajtur, kali i hekurt. Këtë noftë ja kishin gjitur sepse i mbante kurrizi shumë. Kishte ardhur të pinte një filxhan kakao. Kështu bënte çdo të diel në mëngjes dhe pastaj nisej për në Burgdorf që të vizitonte të bijen. Tungja tjetër, Robert. Tungja tjetër, Roza. Si e ke vajzën? Po shkoj ta shoh. Ja çfarë do t'i shpije. Ajo hapi një pako, nxori një kukull faqekuqe dhe shtypi në bark. Mama, mama, u dëgjua kakaritja kukullës. Rozës i qeshi nuri. Qënka mrekullueshme, ja bëra unë. Shko këtu, ajo anoj kukullën nga pas. Me një herë ju mbyllën kapakët e syve. E hatashme, Roza. Ajo mbeti e knaqur dhe mbështoli përsëri kukullën në letër. Ti, Robert, merë erë nga këto punë. Dikur do të bësh një bashkëshort i mirë. Vërtet e thua këtë? Roza e donte shumë vajzën e vetë, deri përpara 4 muajsh, kur foshnja s'kishte mësuar ende të ecte. Roza e mbante në dhomën e saj. Kjo gjë se pengonte në zanat, sepse dhoma kishte edhe një të ndarë të vogël. Mbrëmjeve kur vinte në shtëpi me ndonjë kavalier, gjente do një shkak dhe linte ca qaste për jashta. Hynte e para e fuste karocën në një ndarje tjetër, e kyçte deriçkën dhe pastaj fuste kavalier në dhomë. Por në dhjetor, voglusha kalonte shpesh nga dhoma e ngrohur në të ndarën e akullt. Kështu ndodhi që mori një të ftohur dhe shpesh herë fillonte e qante tamam në kohën kur dikush ndodhej tek ëma. Rozës ju desh të ndaj nga fëmija, me gjithse pati fort të vështirë. E futin e një qerë dhe të shtrejnët. Atje Rozën e dinin për vejush të ndershme, ndryshes dhe t'ja kishin prenuar vajzën. Ti do të vishë të premten, apo jo? Unë bëra një shenjë pohimi me kokë. Ajo më vështroj. Ti e di për se do të mlidhemi? Natyrisht. As që kisha haber fare se për të se bep ishte fjala, por s'kisha as dëshirë të pyesja. Kjo mënyrë me ishte bërë zakon gjatë kohës që punoja si pianist në këtë lokal. Më duke mënyra më e rehatshme, po ashtu me ishte bërë zakon të flisja të gjitha vajzëve të këtushme me ti, rrug tjetër s'kishte. Mirupafshim, Robert. Mirupafshim, Roza. Unë denja dhe pak. Por nuk po e ndjeja më atë qetësi të vërtet, gjumashe si herët e tjera. Kur internacionalin e kisha si një lloj streze të rehatshme për të kaluar të dielat. Piva edhe një rum, ledhatova macen dhe pastaj ja mbatha. Tër ditën u solla vërdall, nuk dija ç'të bëja dhe asgjë kund s'më zinin këmbët dhe. Pas drekë von shkova në punishtën ton. Kësteri ndodhej aty. Po regulonte Cadillacun. Atë automobil të përdorur ne kishim bler para disa kohësh lir fare, kurse tani kish marr tjetër pamje dhe s'njihej më. Kësteri po jepte dorën e fundit. Ishte një punë spekulimi. Shpresonim se do të mund të shisnim me një fitim të majmë, por mua më brente pak dyshimi në do t'ja dilnim në krye. Në këtë kohra të vështira të gjithë kërkonin të blinin veturat vogla e jo Cadillac që ishin sa një autobus. Do të nëmbetet në dorë oto, por kësteri kishte besim. Në dorë mbeten vetë makinat mesatare, Robi, ma pritjaj. Të lirat blien, gjithashtu dhe ato shumë të shtrejntat. Ka ende mjaft njerëz që e kanë xhepin plot, ose të paktën që duan të duken si kur kanë.
ku është Gottfriedi? Do t'jetë ndonjë mbledhje politike? Ka rrjedhur ai, po ç'pun ka ai atje? Kësteri qeshi. Këtë se di asaj vet. Është pranverë dhe ndoshta i zien gjaku. Në këtë stin ai sule gjithmonë pas gjërave të reja. E po ndoshta. E ja të t'ndimoj ca. E fërkuam dhe lëmuam Cadillacun deri sa u ngrys. Fund, tha kësteri. Të dy shkuam me ulam. A e di se çkam këtu? Më pyetja e i pastaj, dhe i ra me dorë gjepit ku mbante portofolin. Për ku ta dion? Bileta për ndeshin e sot me të boksit. Kam dy. Ti do t'vish apo jo? Unë gurova. A i më pa me habi. Në ring shtilingu kundër Walkerit. Do t'jetë një ndeshje interesante. Merë Gottfriedin me vete. I propozova unë dhe më duk vetja që sharak, pse s'desha të shkoje me të. Por ja që s'kisha dëshirë fare, dhe as vetë se dija shkakun. Mos ke ndonjë punë? Jo, jo. A i më hodhë një vështrim. Po shkoj njëherë në shtëpi. Kam përshkruar ca letra. Duhet bërë dhe kjo punë. Mos je gjë i smur, Robi? Po ç'ne as pak. Ndoshta më zgjen dhe mua gjakun nga pranvera. E po mirë si të duash. Unë u nisa për në shtëpi. Por kur u ndodha në dhomë, prap s'po dija me se të merresha. I pa vendosur u vërtita Sunday këtej. Tani se kuptoja dot. Pse isha kthyer në pensionin tim? Mos së fundi dola në korridor me mendimin që t'i bëja një vizitë Gjorgjit. Te dera u ndesha me zonjën Zalewski. Si kështu? Më pyetja jo çuditur. Qën keni në shtëpi? S'kam si e mohoj. Ja prita pak i mërzitur dhe i gatshëm për të gricër. Ajo tundi kokën me collufet e thinjura. Po habitem, të dielave ju zakonisht janë mbathni për diku. Po nuk ndenja shumë me Gjorgjin. Pas një qerekore ika dhe u ktheva në dhomën time. U mata një herë të pija ndonjë gotë, por s'kisha pik qefi. Ula pran dritares dhe hodha syt nga rruga. Muzgu si flatrat e një lakuriqi nate, po lëshohej mbi varrez. Qielli prapa pallatit të sindikatave ishte jeshil si molle pa bër. Për jashta ishin ndezur fanarët, por ende ishte ngrysur mirë. Dhe ata dukeshin sikur mërdhinin. Futa dorën poshtë librave dhe nxora pusullën ku kisha shënuar numrin e telefonit. Fundja ishte ndonjë hata e madhe po ta merrja një herë në telefon. Këtë madje e kisha premtuar. Dhe ndoshta vajza nuk ndodhej fare në shtëpi. Dola në paradhom ku ishte vendosur telefoni. Ngrita dorezën dhe kërkova numrin. Ndërsa po prisja përgjigjen, më duk sikur nga guaska zezë e mikrofonit, po ngrihej një valë butë dhe më pushtoi një ndjenjë pacaktuar pritje dhe kënaqësie. Vajza ndodhej në shtëpi. Kur reshtu papritur e pakujtuar, në paradhomën e zonjës Zalewski, plot me koka të balsamosura derrash të egër, me erë të rënd dhjami dhe me spërplasjeve të tenxhereve që dëgjoheshin nga kuzhina, kumboi zëri i saj i thellë e pak i ngjirur, por i ulët dhe i ngadalt. Thua se mendoi përpara se ta nxirrte fjalën. I gjithë pezmatimi im u shtuk me njëherë. E mbylla telefonin pasi në vend që të njaftohesha me një përshëndetje të thjeshtë mirësjellje, arrita t'i lë një pikë pjekje për të pasnesërmen. Befas, asgjë s'po më dukej më aq e zbrazët dhe aq e zymt. O, këto janë marrëzira, thash me vete, dhe tunda kokën. Sa ka që ngrita dhe njëherë dorezën dhe i telefonova kësterit. Oto, a i ke enda ato biletat? Po, në regullat herë, ndërova mëndje,
po vi me ty të shon ndeshjen e boksit. Pas ndeshjes, zbrodhëm edhe ca në për qytetin mbrëmësor. Rrugët ishin të ndryquara dhe të shkreta. Reklamat e firmave të ndryshme lamburitnin. Në për vitrinat hargjoj kot drita elektrike. Në njërën syresh ishin ekspozuar manekin lakuriq prej dylli, me kokë të pikturuara. Dukeshin si fantazma perverse dhe të ngjallnin një ndjenjë për çmimi. Pas dreke gjeta një shkak për t'ja mbathur dhe shkova në shtëpi. Në orën 5 kisha lënë takim me Patrice Holman, por atyre në punishte s'u tregova asgjë. Jo se desha t'u afshe, por nuk e di pse për një herësh ai takim mu duk si diçka pa besueshme. Ajo më pat propozuar për vend takim një bar bufe elegante. Por në atë lokal unë nuk kisha shkelur kur. Dija vetëm se ishte intim dhe i kushtueshëm. Unë isa ashtu më tym. Por kur ka përceva pragun, u stepa në vend i trombur. Salla që e mbushur plot e për plot me gra, që dërdlitnin kok më kok. Kisha hyrë në një bar bufe tipike femrash. Me vështirësi arrita të zë një tryezë që sapu lirua. Pastaj duke ndenjur si mbi gjëmba, hodha një sy rreth e qark. Përveç me në gjithë lokalin kishte vetëm dy burra, dhe ata s'para më pëlqyen. Kafe, çaj, kakao? Pyeti kamarieri, duke fshirë tryezën me pecet. Një konak dopjo, ju përgjigja. Ai masolli. Por një kosish më solli dhe një trump grash, që kërkonin vënd të udhëhiqura nga një trupalet në mosh, jo fort të re, e cila mbante majë kokës një kapele me pënd. Urdhëroni katër vende, tha kamarieri dhe u tregoi tryezën time. Një minut, tryeza s'është lirë, pres dikë. Punë që s'bë, zotri, në këtë orë s'mund të rezervohen vendet. Unë e vështrova. Pastaj e ktheva syt nga atletja cila tani po qëndronte ngjitur me tryezën, duke shtrënguar me gishtërinjt mbështetësen e një froni. Unë ja pash fytyrën dhe hoqja dorë nga çdo kundërshtim emocional. As me top zot atundje dot nga vendi këtë grua që kishte vendosur të zaptonte tryezën. A mund të më sillni të paktën edhe një konjak? Po si o zotri, prap një dopjo? Po, si urdhëroni. Ai bëri një përkulje. S'kemi si t'ja bëjmë ndryshe, zotri. Kjo është një tryezë për 6 persona. Në rregull, sillmani atë konjakun. Me sa duke atletja pranë meje ishte antare ndonjë shoqate që luftonte alkoolizimin. Ajo vështronte konjakun tim me ca sy, thua se nuk kishte pije, por ndonjë peshk i ngordhur. Për të ngacmuar porosita dhe një tjetër, dhe fillova të shikoj dhe unë, mu në dritë të syrit. Për një herë është e gjithë kjo punë mu duk që sharake. Çfata që erdha këtu? Dhe që kërkoja val nga vajza? Madjas që e dia në do të mund të rinjia në mes të gjithë kësaj rëmuje e zhurme. I në atosër me vetë vetën rekleva gotën e konjakut në gurmaz. Salute! Foli dikush pranë meje. Unë kërceva për pjetë. Ja te kishte. Qëndronte prapa meje dhe qeshte. E pas kene filluar herët. Unë e vura mbi tryezë gotën që më kishë mbetur në dorë. Stip se u hutova aq shumë. Vajza më duk krejt ndryshe nga jo që më kishë mbetur në kujtesë. Në mes të gjithë atyre grave të majmura që kulufit në mbëlsira, ajo duke si një amazon e re, trup hedhur, e ftohtë, e shëndritshme, e sigurt dhe e paprekshme. Kur s'kam për të pasur gjë në vime të? I thash asaj. Nga më dolet kshu si fantazëm. Gjë gjithë kohë si kam shqitur syt nga dera. Ajo më tregoj me dorë nga e djatha. Atje ma ta ndodhet edhe një hyrje tjetër. U vënova ca, keni shumë që prisni?
Jo, një 2-3 minuta. Edhe unë, sa po erda? Trumba të rjaqije e kafes, që me ish ullur në tryez, pushoj së dërdlituri. Pas kurizit tim, djeva vështrimet për çmuese të katër nënave të ndershme. Këtu do të ri? Vajza i hodhi rëshqitas një shikim të shpejt tryezës. Mblodhi pak buzët dhe më pa me shejtan lëk. Kam frikë se këto lloj lokalesh janë kudo njësoj. Unë tunda kokën. Kur janë të zbrazura janë më të këndshme. Ky lokali këtu është si strof djalli dhe të duket vetja si flus sapuni. Më mirë të shkojmë në një bar nate. Bar nate? Pse, pas ka bar nate që rinë hapur ditën? Unë di një, dhe është një bar tepër i qetë, në qovë se keni dëshirë. Nga një herë edhe kam. Unë grita sytë. Nuk arrita ta kuptoja në qasë se ku desh të dilte. Sisha as pa kunder ironisë, për derisa ajo nuk drejtohe kunder meje. Por këtë rasë, që më dojë gjipakës? Shkojmë atëherë, tha jo. I bëra me shenjë kamarierit. Tre konjak dopjo! U lëriti hajvani me një zë, si kur po i bënd të logari një klient në varë. Tri marka 30. Vajzë u këthu e habitur. Tre konjak në 3 minuta? Si shumë e vrullë pas keni marë. Ma bëri logarin dhe për dy djeshme që si pata paguar. Gjgënjeshtar. Turfulloj pas kurizit tim. Madje si shumë kish duruar. U ktheva nga ana tryezës dhe bëra një përkulje të respekt. Ju uroj t'i kaloni sa më mirë Krishtlindet, zonja të nderuara. Pastaj jam batha shpejt. Mos u zut gjë? Jo, asgjë më rëndësi. Kam një të keqe që sulë për shtypjet mirë grave shtëpiake që u shkon një ta fjoll. Edhe unë gjithashtu, mu përgjigja jo. E shikova më vëmëndje. Më duke si kur vinte nga një bot tjetër. Kurse si s'mund të përfitëroja çfarë ishte dhe si jetonte. Në ata lokalin që propozova, unë ndihesha si në shpinë time. Kur u futëm brenda, Fred baristin e gjetën pas banakut tek fshinte me kujdes kupat e mëdha të konjakut. Ai më përshëndeti, a thua se po më shite për të parën herë, dhe sikur s'pat qenë ai vetë që më përcolli para dy netësh deri në shtëpi, duke më mbajtur edhe për krahu. Përsa i përkiste zanatit, Fredi si a hante qeni shkopin. Kishte shumë përvoj dhe shumë takt. Në bar vetëm një tryez ishte e zënë. Si zakonisht, atje rrinte Valentin Hojzer. Unë e njëja që nga koha luftës, patëm qënë të dy në të njëjtën kompani. E njëherë duke kaluar mes për mes gjarit të përqëndruar të armikut, më solli një letër deri brënda në logore. Sepse pandehte që ma dërgon të nëna. A je dinte që prisja letër nga shtëpia, sepse nëna ishte operuar. Por u gabua ishte vetëm një reklam kokoresh të bërë prej stofe hithrash. Kur iku nga unë, e zuri një plumb në këmbë në kthime sipër. Pak ko pas mbarimit të luftës, Valentini mori një trashëgimi, që atëhere po i bënte parat rrushe kumbulla duke pirë. A i thoshte se duhet a feston të fatin e mirë që kish pëtuar gjallë nga lufta. Si prishte puna spak që kishin galuar gjitha të vite qysh atëherë. Ngul të kom se nuk ngopej dot së festuari atë fat të mirë. A i përkista saj kategorie njerëzish, të cilët ka një kujtes të hatashme për luftan. Ne të tjerët kishim harruar shumë gjëra, kurse Valentini pëjtonte çdo ditë dhe çdo orë. E vura re që kishte pirë shumë, rrinte atje në qoshen e vetë krejt i shushatur i përhumbur. Unë grita dorën dhe përshëndeta, gjithashtu edhe ai më përshëndeti. Në barin e kredhur në një muktir të këndshme bënte freskë.
a i binte ergjini dhe konjaku të derdhur. Ishte një aromë lezeqme që të kujton të erën e dëllinjave dhe të bukës. Në tavan, varej modeli një anije me vela, i këdhëndur në dru. Faqe e murit pas banakut ishte veshur me tabak bakri. Drita mbytër një shandani hithte reflekset kuqe mbi bar. Dhe duke si kur ati e digje një zjarë në ndheshën. Nga lambadarët e vegjil të mureve ishin ndezur vetëm dy, një pran Valentinit dhe një tjetër pran nesh. Ata kishin abazhur të verdh prej pergamene, të cilët ishin sajuar prej hartash të vjetra, dhe dukeshin si fragmente të ngushtë dhe të ndriçuara të lëmshit toksor. Unë ndjesha pak i druajtur dhe spodia nga tja nisja muhabetit. Vajzën se njëja po thuaj se fare, dhe sa më gjatë që e sodisja, aq më huaj më dukej. Kishte kaluar shumë kohë që kurs kisha ndenjur kështu me një femër. E kisha humbur përvojën në kësa punës. Me burrat më shkonte më shumë muhabeti. Qëpar, atje në lokalin e grave, s'më kish pëlqyer zhurma, kurse tani s'po m'pëlqente qetësia. Qetësia e sallës jashtonte ai shumë peshën çdo fjale, saqë ishte vështirë të flisje shpenguar. Për pak sa s'më lindi dëshira të ktheshim përsëri në një bar të grave. Fredi na solli gotat. Ne pim. Rumi ishte i fortë dhe i freskët. Shia ati të kujton të djelin. Kjo pije ishte diçka, të ke cila njeriu mund të mbështetej. E piva gotën me fund dhe ja lash Fredit në dorë aty për aty. A ju pëlqen këtu? Vajza pohoj me krye. A është më bukur se në atë pasticherin? Unë ju rej pasticherit, tha jo. Po atër, pse u takuam pikërisht atje? Nuk e di. Ai hoqi beretën nga koka. S'mëra ndërmend ndonjë vend tjetër. Aq më mirë atëherë që u pëlqeka këtu. Ne vim shpesh në këtë lokal. Mbrëmjeve e kemi si furrikun ton. Ajo qeshi. A s'është kjo diçka e trishtuar? Jo, është e kohës. Fredi më solli gotën e dytë. Pran saj vuri mbi tryez edhe një purë havane. E keni nga Zoti Hojzer. Valentini na përshëndeti me dorë që nga qoshi ati dhe ngriti gotën. Në kujtim të 31 korrikut, 1917, robi, thaj. Unë ja bëra me kokë dhe e ngrita gjithashtu gotën. E kishte për zakon të ngrinte gjithmonë gotën me dikë. Kam patur rastin të takoja natën, tek ngrinte dollin, duke u drejtuar hënzës ose ndonjë vile e argavanësh, me një mejhan e fshati. Sa kaq, i kujtoj ndonjë ditë e kaluar në llogore, ku e kish pasur punën pisk, dhe ndje i lumtur që ishte ende gjallë, dhe që mund të rrinte pranë tryezës duke pirë. Është miku im, i thash vajzës, një shok nga ata të luftës. Ai është i vetmi njëri që njoh, i cili një fatkeqësi të madhe ka kthyer në një lumturi të vogël. Ai nuk di ç'ta bëj jetën tani, e prandaj gëzohet vetëm e vetëm që jeton ende. Vajza rinda e strukur në karrikën e saj, e huaj dhe misterioze, sikur të ishte përplasur në këto brigje nga ana tjetër e botës. Unë dëgjoja vetë vetën duke folur, por më dukej sikur si shamon. Më vinte sikur tani po fliste një njeri tjetër, një i cili kisha qef të isha unë. Fjalët nuk përputheshin më me njëra tjetrën, ato shtyheshin, suleshin ma tanë në lëmë të tjera. E më të larmishme nga që mund t'i pasqyronin gjarit të vockla të jetësime. Unë e dija që ato sishin më realitet, e dija që po shëndroheshi në fantazira dhe gënjeshtra, por mua aq më bënte. E vërteta ishte trishtuar dhe zymt.
dhe vetëm ndjenja dhe shkëlqimi ëndrave ishte jetë. Në vaskën e bakërt pas banakut, drita kishte marrë ngjyrën e prushit. Her pas here Valentini ngrinte gotën e vet dhe murmuriste në përdhëmb ndonjë datë. Për jashta zhaurima mbytur e rrugës përzihej me boritë mprehta të automobilave që klithnin si zogjë grabiqar. Dukej sikur rruga ku iste sa herë që dikush e hapte derën e barit. Ajo ku iste si një grua plagt smirëzes. Ishte erësuar mjaft kur e përcolla Patrice Holmanin në shtëpi. Kur u ktheva mora rrugën me avash, për një herë është po e ndjeja vetën të vetmuar dhe bosh. Vesonte një shi imët. Për para një vitrine i ndala hapat. Kisha pirë shumë. Tani po e kuptoja. Jo se më merreshin këmbët, megjithatë ndjeja fort mirë që e kisha kaluar masën. Befas të gjithë trupin, më përshkoi një valë nxehtë. Shkopsita përdesyn dhe shtyra kapelen në zverk. Ta marrë djalli, ta marrë. Për sëri e kisha shkelur këtë radhë. Kush e di çfarë gjepur është do të kem dërdëllitur. Nuk guxoja as t'i rikujtoja të gjitha. Më e keqja ishte se në këtë qasë po më binda ndërmënd gjë prej gjëje. Tani që ndodhesha i vetëm këtu, në rrugën e ftohtë e plot zhurmë, autobuzash, gjithçka më duke më ndryshe se sa atje në muktirën e barit. Malkova veten, ama për përshtypjet bukur që do t'i kisha lënë asaj vajzës. Për më tepër me që vetë s'kishte pirë po thuaj se fare. Pastaj edhe kur u ndam, pse ma kish hedhur atë vështrim të çuditshëm? O, zoti madh. Moti erdhi dhe u bëj ftohtë e me lakështirë, dhe për disa ditë më radhë rashi. Pastaj koha u kthjellua. Dielli filloi të digjte dhe kur të premte në mëngjes hyra në punishte, e pash Matil shtosin, munë në mes të oborrit, me fshesën të rastur në sqetull e me një fytyrë si një hipopotam sentimental. Pashikojnë një herë këtë mrekulli, zoti Lokamp, çudia vetë. Unë dalej habitur. Kumbulla e vjetër pran pompës së benzinës kishte çelur lule gjatë natës. Tër dimrin ajo kishte qëndruar atje shtrëmbër, e krusur dhe e zhveshur. Ne kishim varur në të kopertonat vjetër dhe kishim rasur në përdeg grykat e kanistrave të vajit që të kulonin. Ajo s'pat qënë gjë tjetër vetëm një varse rehatshme për çdo sën, duke filluar që nga pecet e deri te kapakët e motorave. Para ca ditësh ishin valvitur mbi të pantallonat tona të lara prej doku blu, dhe dje, askush nuk pa dalluar ndonjë shenjë lulëzimi. Kurse tani për një herësh, gjatë një natë të vetme, ajo ishte shndërruar si me magji në një re vezulluese ngjyrë ndafili dhe të bardhë, në një re vezulluese a thua se kish humbur rrugën ndonjë trum fluturesh, dhe ish lëshuar mbi uborrin ton të fliqur. Dhe qarom pa, ja bëri Matilda duke kapsalitur syt. E mrekullueshme, tamam si ajo e rumit tuaj. Unë nuk ndjeva ndonjë arom, por e kuptova me njëherë se ku rrihte çekani. Më duket se ajo aromi ngjan më tepër asaj të konjakut që mbajnë për klientët, këmbula unë. Ajo më kundërshtoi me zjarr. Zoti Lokamp, më duket si u ka zënë rufa. Ndoshta ju ka dalë edhe ndonjë çiban në hund. Sot po thuaj se të gjithë njerëzve u dalin çiban. Jo, plaka shtos, e ka hundën si të zagarit. Mund të jeni më se sigur që është si arom rumi, rumi të vjetër madje. Unë jam busha një gotë me rum dhe pastaj shkova te pompa benzinës. Jupi kishte ardhur që kur. Në një kuti konserve të ndryshkur, kish futur ca dek të prera plot me lule. Çike këto? Për zonjat, mu përgjigj Jupi, kur vinë për të furnizuar me benzin,
u jap edhe një nga këto deg. Me këtë sebeb kam shitur 90 litra më tepër. Kumbullën dua ta ruajmë si dritën e syve, zoti Lokamp. Po të mos e kishim këtë pemë, duhet të bënim një artificiale. Ti e qera ta djalë dhe ta pret kungulli shumë për kësi punash. E u zgërdhi tërqef. Dielli ja përshkon të veshët dhe ata dukeshin si dritare. Më kanë zjerë dhe një dy herë në fotografi, më raportoj. Unë për para dhe pema në sfond. Shiko se mos në bësh në një yllë kinemaje. Në atë qast po dilte qan dhe i Lenci duke u zvarritur këmbadoras. Robi, se që më ram në mund diçka. Duhet të interesohemi pak për atë vajzën që ishte me bindingun. Unë janë dalë asyt i shastisur. Çdo thuash me këtë? Po atë që thash, po ti, pse mi zgurdullon atë asy ashtu? S'po të zgurdulloj gjë. More, po të kërcejnë fare nga zgavrat. Por, pa më thuaj, si e kishe emrin ajo çupka? Pat, më duket... Po më tej, nuk e di. Ai u zgjat seminare. Se ditë ke thua? Po ti sikur e shënove dhe adresën, e pash me këta dy sy. Më ka humbur pusulla. Të humbi? Ai futi të dyja duart në pyllin e verë të flokëve të ti. Dhe prandaj nxora bindingun përjashta në kopsht atë mbrëmje dhe ja bëra kokën sallat një orë rresht. Të humbi. E po mirë, ndoshta e diotoja. Asotoja s'di gjë. A i më pa. Diletant mizerabël. Aq më keq. A se diti që ajo ishte një vajzë mrekullueshme. O, zoti madh. A i ngriti sy drejt qelit. Kur na sjell fati një herë në 100 vjet ndo një gjë të sakt, atëherë ky shelt lutues vet e na humbe adresën. Nuk më duke dhe që mrekullueshme sa thua, sepse je gomar, ma priti Lenci. Je një hajvan që smerrer nga gjërat, të cilat dalin bi nivelin e prostitutave të kafe internacionale, pianisti mirë. Ja tek po ta them edhe një herë, ishte një fati madha jo vajzë, po ti natyrisht që s'ke haber fare nga këto punë. Aja pesytë. Zdo men që jo. Ti vështroje vetëm gotën e konjakut. Boltani. Ndërpreva. Sepse ma të gotën e konjakut ma vinte gishtin mu në plag. Po duart. Vështroje i pa ma varur fare. Duart të holla të gjata. Si të një mulateje. Në këtë fush Gottfried yt ka shumë përvoj. Mund të më besosh. O shën mojsi. Jamë në fund një vajzë për të qenë e bukur, zdo men, dhe ç'është kryesorja, vajzë me atmosferë. A i heshti një hop. Pa e diti valë se ç'do thot atmosferë? Natyrisht, tha i.